Come on in, man. Hey, I just turned your lamp off. Moje, no, moje. رد صغير رد كينا أولي من مال كينا كينا هاي فوز دي Që kjo pëndurit djesht? Shko shko boj drua lo, e? Shko boj drua lo? Ne, ne, të buge, eti! Na, eti! A vi të uje një drua? O, ti kom për hurra në shpika, sa mor! Ka kom për të shpika, ha? Një mor kom për në? Sa në qasë të të në veta, ljudi ka mor obligim! Kom për të shpika, një ujtë me kam një shati! Ja, ja. Ja, ti ki pa. Mi mora bëni për u. Ti ke rrin kafa me fli. Ja, po. Ja.